Ministri i Ndërtimit Arben Ahmetaj është shprehur ditën e sotme në kuvend se në shtator do të nisë një reformë e re në arsim, e cila sipas tij ka të bëjë me futjen e anglishtes që në klasën e parë. Do duhet a dini ju të opozitës që ne kemi nisur një reformë të re për fëmijët dhe prindrit e këtij vendi, ka thënë ai. Po akti normative keni lexuar? Se kam përshtypjen se keni lexuar. E dini çfarë ka brenda akti normativ? Ka shtesë numrash mësuesësh për një reformë shumë të rëndësishme. Në tetor, kur fillon viti i ri akademik, do duhet ta dini ju të opozitës dhe ne të majorancës që ne kemi filluar një reformë të re për fëmijët edhe për familjet e këtij vendi. Ne kemi filluar anglisht në klasë të parë për çdo nxënës në Republikën e Shqipërisë. Në mënyrë që pas 10 vitesh fëmijët e Shqipërisë të jenë fluent në anglisht dhe gati për atë që quhet global economy, për ekonomi globale. Juve s'ju bën përshtypje kjo. Prindërve ju bën. Po edhe për IT, me që ne flasim për next generation. Po pra, IT që në klasë të parë, që pas 10 vitesh fëmijët tuaj e fëmijët tanë të kenë mundësi që të jenë fluent në IT, ajo që ne e quajmë digital economy. Po ju nuk doni ta referoni.